Shumë kush prej nesh është rritur me këngën e Rexhës dhe sa herë ka dëgjuar këtë këngë Çamilit të vogël, ka ndjerë dhimbje për atë ngjarje që besohet se ka ndodhur para 145 vitesh, ku djali i tim, natën e dhëndërisë, gjendet i vdekur në Grazhd të Kalit. Gjithmonë është menduar se Rexhën e kishte mbytur Kali, por duket se vërteta është ndryshe dhe jo ajo që kemi besuar të gjithë ne. Rapsodi tani me indjeri, Demir Krasniqi, pretendonte se e di versionin origjinal të këngës së njohur të Rexhës, ku sqarohet gjithë ngjarja që sipas tij ka ndodhur në fshatin Stubël, afër Medvegjës, rrethi i Jabllanicës. Rexhës i kishte vdekur babai kur ai ishte 2 vjeçar. Nëna e tij, sipas traditave dhe zakoneve të vjetra, me qëllim që të mos lënë djalin jetim, kishte pranuar të martohet për kunatin, i cili u kujdes për të dhe për të rritur Rexhën. Pastaj, agja i tij e fejoi dhe vendosi që ta martoj Rexhën me ndasëm dhe krushqi, si sipas zakoneve dhe traditave shqiptare të rrethit. Ditën e dasmës së Rexhës, agja i tij, emri i cilit nuk përmendet në këngë, i kishte hipur një kokë një mërzie madhe, nga se dinte se Rexha, pasi të martohej, do të ndaj prej tij dhe do t'ja merrte gjysmën e pasurisë që do t'i takonte si trashëgimi nga babai. Kjo e shtyri atë që ta vrasë Rexhën, pikërisht në ditën e dasmës së tij. Ai e mashtron Rexhën dhe çon tek stalla e kuajve të dasmorëve. Gjoja për t'i ushqyer ata dhe atje vërtetësisht duke lënë të vdekur në Grazhd të Kalit. Dasmorëve u dha lajmin, duke u thënë se njëri prej kuajve e kishte qelluar Rexhën me shelm dhe kishte lënë të vdekur në vend. Dasmorëve nuk u kishte shkuar në mendje se këtë krim mizor mund ta kishte bërë pikërisht xhaxha i tij. Ata i besuan fjalëve të agjës së Rexhës, ndërkohë rapsodi i ndjerë Demir Krasniqi thotë se ngjarjen e kishte dëgjuar origjinalin nga Çamili i vogël dhe të vërtetën e vdekjes së Rexhës e kishte treguar vetë nëna e tij disa vite më vonë. Pasi asaj i kishte vdekur burri i dytë, që ishte agja i Rexhës. Vrasësi i vërtet i Rexhës ishte agja i tij e jo Kali, siç është kënduar kënga plot një shekull e disa dekada. Sipas Krasniqit, këtë këngë kishte sjellë në Xhakov familja e këngëtarit Çamilit të vogël, që ishte shpërngulur pikërisht nga fshati Stubël i Medvegjës. Çamil Muhaxheri ishte i pari që e këndoi këtë këngë në Radio Prishtinën. Kënga është përhapur shumë shpejt në për të gjitha trevat dhe krahinat shqiptare, ku këndohet edhe në ditët e sotme, por është ndërtuar mbi një rrëfim të pavërtet, duke krijuar edhe versione që shkojnë deri në banalitet. Rapsodi i ndjerë Krasniqi e ka përpunuar dhe përshtatur në këngë origjinale e kësaj ngjarje dhe për herë të parë e ka incizuar në audiokaset me 25 korrik të vitit 2012. Ai pretendonte se kjo është e vërteta e vdekjes së Rexhës dhe ky version nuk është kundërshtuar ende nga rapsodët dhe muzikologët.
sahatin ta ka fik zoti jo kanakin çavre jo dialo